është një fotografi shumë e vjetër e nënës dhe babës. Kjo është dikun vite 60 ta fotografi. Ka ndalë shtëpia jonë ka qenë çaj mrapa aty. Po çka ju lidhi konkretisht juve me lushnjën e Shqipërisë? Një rrëfim personal nga Mehmet Memçaj për rrugët e jetës. A dhe dashuria për të është një ndjenjë e pastër shpirtërore. Në shkollë fillore demonstratat e më 21 marsit këtu në Prishtinë e zgjun atë timen, atë unin tim të atë dashurisë. E në libres në zanzën e këmë pas fotografia ku duhet më nu, e këmë nu fotografinë e Ndërhoqës. Dalgët e jetës e hollën prej një vuajtje në një vuajtje tjetër. Më taku për atë parë me femirë në Augsburg, 93, ka qenë. E kishin ftu edhe femi Ladrocin edhe Gjevën. Kam shku në për hajmat të azilantëve shqiptarë, kam propagandue. Edhe përshëndet me grusht, a i u këthyja ndej, unë hipa në aeroplan. Kujtime nga sfidat për jetë a vdekje. A kanë shtri për toke, mujat 2-3 herë më kara në Jamal Ivanos, në imë krasni që në kanë bëhë për vdekje. Ka pas vdekje klinike ato, zote e din që shka pështu. Me 30 prill, ka qenë takimi i Miloševićit me Rugova. Me gjatë që saj kohës në zirë zogajt, ja thynë këtë kërlokën këtu, qatë pjesën, qatë. Në mbrëmje të asaj natës, kanë ardhë dy gardian, në kanë rështu, e kanë zërë batë nuk. Dikur pa dëshiri bashkoj i burgu famkeq. Në atë kohë për pos njëri tjetrit, nuk ishin askën tjetër të shëronin plagët. Kallën burgjet, shkijet u qunë protesta, pse për do një miliru shqiptartë, e neve jo. Dashuriza për folë, për thëtë, qysh me nëzirë Albinin për burgut për Zhvarevë që gjesh aty me ata me shkijet. Po, sot është kryeministër i Kosovë. Edhe një dyherë e kanë thirë edhe një formata. Emocionat e ti kujtoj momentet më të rëndësishme jetësore të bashkuar. Neve na duhet mu bashku me ilon ato të kalumet.